Në ndyshimin se kanë keq përdorur subvencionet e dedikuara për fermer, policia e Kosovës në bashkëpunim me prokurorinë e shtetit ka zhvilluar një aksion në Ministrinë e Bujqësisë, duke arrestuar 12 persona, 10 prej tyre zyrtar të këtij dikasteri qeveritar dhe ka konfiskuar mbi 400.000 euro të gatshme. Krye e prokurori Aleksandër Lumezi në një konferencë për medje deklaroi se aksioni është zhvilluar pas një hetimi të nisur në muajin janar, ku janë siguruar të dhëna të shumta për keq përdorim të pozitës zyrtare. Policia e Kosovës ka arrestuar 12 persona, 10 prej tyre zyrtar në Ministrinë e Bujqësisë në qeverinë e Kosovës, ndërsa ka sekuestruar rreth 400.000 euro. Aksioni kishte nisur herët në mëngjes në Ministrinë e Bujqësisë, respektivisht në Departamente për Zhvillim të Bujqësisë, ku njësit policore arrestuan ushtruesin e detyrës së kryeshefit të kësaj agjencie, Agim Nuhën, dhe tre zyrtar të tjerë, kurse gjatë ditës policia e Kosovës ka bastisur edhe disa lokacione tjera në Lipjan, Pej, Istog. Me qëtë rast, janë konfiskuar vetura, kompjuter, telefona e laptopa. Të arrestuarit dyshohen se kanë marrë në vazhdimësi rëshvet nga ndarja e subvencioneve në bujqësi. Drejtori krimeve ekonomike në policinë e Kosovës, Nazim Saiti, në konferencën për shtyp tha se parat janë marrë si rëshvet. Koni shumë e madhe parave, dikon rrëth 400 euro. Saksisht, edhe nuk e dinë edhe sipërm, prapërsisht ato simlet. Në kadrë të Ministrisë së Bujqësisë është agjencioni i pavarë, agjencioni për zhvillim të bujqësisë, në atë institucionin është bastisë kjo institucion dhe disa institucione, disa komuna, si që është Istogu, Gjilani, Lipjani dhe Peja. Në atë bastisës kemi sekuestruar një shumë të madhe të hollave, kemi sekuestruar vetura, kompjuter, laptop, telefona, të cilat do të na shërbejnë në procedurën e mëvonshme penale për të pasur edhe një akt akuz apo edhe një eventualisht gjykim të suksesshëm. Gjatë këtij aksionit janë arrestuar 12 persona, 10 janë persona zyrtar dhe 2 qytetarë tjerë të Republikës së Kosovës, të cilët u kanë ndihmuar këtyre personave zyrtar në forma të ndryshme. Të njëjti dyshohen për disa vepra penale, për keqpërdorim të subvencioneve, për shpërdorim të detyrës dhe autorizimeve zyrtare, për marrje dhe dhënje të rishvetit. Krye prokurori i shtetit, Aleksandër Lumezi, ka paralajmëruar se aksioni do të vazhdojë në